Edin që nështë ta një numër i madh i shqiptarve, po dojnë me arë me jetu jashtë, edhe aja kështë preferu me arë dikujt prej fillimit me njës një jetë? Kreti kësha pru jashtë njerë. Ta në Kosovë, ndë të shojnë që shashtë. Në Kosovë është paka shumë bindja që mërgjimtarët e pëlqenë kryeministrin Kurte. Po të një alojnë atë gjithë. Gjendemi në vend kalimin kufitar në Merdar. Si që dim, bashkëtetarët tanë të cilët jetojnë jashtë vendit, për vite të tëra këtë pikë kufitare kanë shfrytzuar si kalim për të ardhur në Kosovë. Ne kemi ardhur për t'i pritur ata dhe për t'ju parashtruar disa pyetje në lidhje me rrugtimin e tyre deri në Kosovë dhe me qëndrimin e tyre këtu. Tashme jam bërë pothuajse një orë që kur ne kemi ardhur në këtë pikë kufitare dhe nga pajmet cilat i transmetuam, ju patët rastet të shihni që frekuentimi kësaj pike nga veturat me targa evropiane ishte minimal. Veturat cilat kaluan më shumëti ishin ato me targa të Serbisë. Fillimisht, mirë se keni ardhur në Kosovë. Mirë se gjejmë, faleminderit. Po duhet të di çysh ju kaloi udhëtimi. Mirë, super mirë. Keni ardhë në për Sërbi, po vësaj, apo? Po. Edhe, a pat nëjtë i loshe? Jo, s'pat. A është, a juroa me prit në Kolona? Jo, kërkën e se s'pat kire. S'pat kire, a? Ja, shumë qitë. A është tira parë kështë po vini në kupime mërdare që po kalane? Jo, vina gjithë. Vini gjithë, a? Po. Prej cilit vend keni ardhë? Prej Belgjike. Prej Belgjike. Edhe, sa keni me qëndru në Kosovë? Sa është një pytje që javë e zakonisht? Pak Kosovë, pak në ditë. Pak në ditë. Qëka është diqka që ka marrë mali mas shumë të e për Kosovë? Për që vendi ju. Veq, a? Se a gjithë në Kalablak Shqiptare o bo si njëse jo bo. Vesh që fullë të atje. Po, a vetë si Kosovë apo thu s'ka, a? Jo, s'ka. Me mali presëm, të në vitë e marrë të këtë përshim e bo. Sa shpesh më rena vitit, vini me vizitu Kosovë? Po, varë minimum një herë. Ka një herë edhe për vjetëri ose në marës, që është mujna. Po shini që keni arë me veturë dhe diçka e veçanë që ke, kënë targat e veturës. Unë për hirtë parë për isha targat tila, a më nëshme më tregu pse janë dhe veçanë të akto dhe me tregu qëfar simbolike kanë ato për ty? Po të tablat jenë personale, me lëgjikë mund është me ble. I kena të kompanisë, kena kompani, lopi kompani. Tani kena vëndu dhe vetura. Në zëtë abilë, e ka lopi, lopi një, lopi dë. Lopi, lopi një. Me qëka merë një atje dhe që sa vite keni shku me jetu në Belgjikë? Belgjikë që 31 vjetë, merë me transport, merë në vimë e shpija, që shto. Po pësoj që atje, ose keni lindë, ose keni shku shumë i vogël. 6 vjetë s'këm pasë. 6 vjetë qërë. Qështë kanë qenë fillimet për familjen e jujmë? Integrimi, sa ka qenë shumë i shtirë si në konë të partë që atë dhe në region. S'ka pas të hujshëm, ta një masanej shumalet, ta shë në bodhe kënë 1500 shqiptarën, 50.000 banorëve, ta shumë a mirë. Po, me qinë se jetën edhe atje, që është gjendja shqiptarëve në Belgjikë, sa kanë mujtë më u integru? Mirë, super. Mirë, se ta shë kanë bodhe biznise, kanë bodhe shpija, kanë bodhe kjera, po jetësën për para. Si që dhe në është bëha dhe liberalizimi vizav, ta është pej një anorit edhe në shtetës të Kosovës mune me ardhja, është që keni pritë këtë lanjë? Njërë shumë, shpia thotë e kena lonë, për mësafirë. A keni mi pritë? Po, po, që në gjithë qishë. A po i pritë një me paturim, apë kështu pak si me përtej, sa shto? Po nëjësë shumë i që ta është po vinë, se shumë kina jashtë të familjes, po mirë se ordë një normal. Që ty të vetë kash, e din që nështë ta një numëri madhë i shqiptarve, po dojnë me ardhë me jetu jashtë, dhe aja kështë preferu me ardhë dikujt prej fillimit me njës një jetë? Kreti kësha pru jashtë njerë. Ta në Kosovën dhe të shohin që është, se dhe me ndinë se është letë, po dhe letë në kashtë. Pun ka, veç dhe shumë kompëntur. E dhe me po qështë është, e qështë e kështë përshkru jetën atë jate? Se përshkruet si një jetë e mirë, disa e përshkruin edhe si jetë lukse? Jo lukse, po nëjse lukse është, është varët, është standartë i majnallë që këto, po që dërshë edhe me punu. E kje ma shumë me termine. Në më thoshtë këndita se s'ke.
këtu e njës ditë në zëniri ku shkën që a bënë, ke po. E zatit ato, këto, vjen ajo. A ti e gjithë ka me tërmin. Po, qëka është diqka që nuk e kështë ndru në Kosovë, që të pëlqen edhe diqka që e kështë ndru prej Kosovës? Ororën. Këtu ororë s'ka. Keq për thua mirë. Shumë keq, shumë ja keq. Ma mire me ororë gjithka. Me tërmin, ja. Diqka që të pëlqen? Pëlqen se ka stres s'koqes, si atje. Edhe diçka, si tregova që atje jeta një numëri madh i mërgjimtarëve, edhe në Kosovë është paka shumë bindja që mërgjimtarët e pëlqejnë kryeministrin Kurte. Po po të njallove në gjithë. Kryeministri ta? Po. Apo të pëlqen puna që e ka bëjë qeveria deri më tash? Po. Çfarë aspekti është ai, nëse kisha mundësi? Se dëshmi ja shtrëngu pak. Në bashki gjithë kanë lutur me neve tash të zbën. I dëroj. Në zgjedhje të arshme, a keni me votu prapë kryeministrin? Gjithë. Gjithë, a? Gjithë. Me qenë se po thuj gjithë, a mendojnë që Kurti është kryeministri më i mirë që kena pas dhe një më tash? Besaj se po.